Të dashur nxënës, shpresoj se jeni mirë dhe po kaloni mirë në këtë ditë. Tema që do të shtjellojmë bashkë sot është përpunimi i tekstit Molla e Kalbët, do të thotë në librin e leximit faqe 96 nga gjuha shqipe. Ikonat të cilat do të na përcjellin gjatë kësaj kohe janë lapset që kanë ngjyrë të verdhë, shkruaj në fletore, do të thotë në fletoren e detyr klase. Lapsi me ngjyrë të kuqe do të thotë që ty do të plotësosh në libër. Libri hapër të hapësh librin dhe në fund do të thotë që kemi me përsëritje ose diskutim. Çfarë do të mësojmë? Tani do të tregojmë se çfarë na pret gjatë kësaj kohe që do të kalojmë së bashku në këtë njësi. Do të njohim dialektet e gjuhës sonë, do të kthejmë tekstin nga dialekti në dialektin tjetër dhe do të pasurojmë fjalorin me fjalë të reja. Ikona na tregon që duhet të shkruajmë me fletore. Shkruaj një pesëvargsh për mollën. Do të thotë këtu kemi të paraqitur një mollë. Pesëvargshi i dimë elementet e pesëvargshit, të cilat janë një emër. Emri në këtë rast është molla. Pastaj duhet të bëjmë dy mbiemra për mollën. Tri folje për mollën. Një fjali për mollën dhe në fund një sinonim ose një fjalë e ngjashme me mollën. Tani hapim librat, faqe 96, lexim. Dëgjo tekstin dhe nënvizo fjalet që gjatë dëgjimit tingëllojnë ndryshe. Unë do ta lexoj tekstin, kurse ti e hap librin dhe fjalet që të tingëllojnë ndryshe gjatë dëgjimit, ti duhet ti nënvizosh. Gjinit i kishin falë prindja një shport plot me molla të kuqe për lakmi të madhe. Veç një ndërto, kishte kenë e prishun e kalbët. E ama i kishte thanë pra, mos e len mollën e kalbët me shoqe, se të prishën edhe të tjerat. Por gjini, si muer mollat, mendoj kështu me veti. Molla e kalbët, prishka të shëndoshtat, pra, me e vu të kalbëtën mjedis të shëndoshtave, këto të gjitha bashk kanë me e shëndosh. Kështu, pa tjetër, e rëthoj mollën e kalbët me të shëndoshtat, e mandej i qoj me i ruajt në një raft ku kish sasendet tjera të vetat. Mbas një dy javësh, shkoj me i marë për me hangër mëtu, për çka me kenë, se i gjetë të gjitha mollat e kalbëta. E ama atëherë i tha, shih, biro, si një mollë e kalbët qartë të tjerat. Ashtu një shoq i keq prish shumë të mirë, e shumë të mirë bashk ashtë vështirë me shëndosh një njeri të keq. Këtë tekst e ka shkruar autori Luiç Gurakuqi. Pra, shpesoj që gjatë dëgjimit, nga intonacioni dhe mënyra të folurit, ti ke pasur disa fjalë që nuk i kënë dëgjuar më herët, ose i kënë dëgjuar, po jo në gjuhën të cilat e shohim ne në për libra, se në gjuhën standarde. Ato të cilat duhet ti nënvizosh. Tash kemi një diskutim se në qëfar gjuhë kanë qenë fjalët në tekst, qka janë dialektet. Fjala dialekt vjen prej greqishtës dialektos, që të thotë e formë ose e folur. Sot termin dialekt e përdorim në kuptimin e së formës të një krahine ose të një zone të gjerë gjësore. Shqipja flitet në dy grupe kryesore dialektesh. Dialekti i veriut ose gegërishtja, të thotë mësimi që mësua më heret, ka qenë në dialektin gek, dhe dialekti i jugut ose të shkërishtja, do të thotë që ne e përdorim sot në ose gjuha standarde. Pra, nga kjo që e diskutuam, vim në përfundim që dialekt do të thotë e folur, dhe gjuha jonë i ka dy dialekte. Dialekti gegërisht ose gega, dhe dialekti toskërishtën ose toska. Tosk. Tane, duhet të plotësojmë në fletore. Teksti më sipër në cilin dialekt është shkruar, shkruaj dhe sot se cilin dialekt e përdorëm gjatë tekstit, hap fletorën në detyr klasës
dhe shkruaj tekstin si duhet pranë në gjuhën standarde. Formo një tabel dhe vendos fjalat se si i ke kthyer nga Giga në Tosk. Pra, nga teksti që lexuam dhe ndëgjuat, fjalat që i kanë analizuar e paraqet një tabel, ato që kanë qenë në gjuhën në dialektin Gik i shkruan ashtu, ato që janë në dialektin Tosk i shkruan ashtu. Do të thotë për shembull, prindja në nga Giga del prindërit. Kurse në dialektin Gik një në toskërisht ose në gjuhën standarde bëhet një. Kështu vazhdon edhe me fjalët e tjera. Dhe në detyrë shtëpije, në librin e leximit faqe 97 i plotësojmë pyetjet dhe përgjigjet. Të dashur nxënës, kjo ishte tema që ne kemi përgatitur për ju. Shpresoj se gjithçka ishte e qartë. Punë të mbarë dhe deri në temën e radhës, miropafshim.